Këshilli Gjyqësor i Republikës së Maqedonisë ka respektuar vitin e kaluar parimin e përfaqësimit proporcional gjatë dëmtimit të gjykatësve. Sipas raportit për punën e këtij institucioni përgjatë vitit 2012, i cili është dorëzuar për debat kuvendit, vitin e kaluar janë emëruar gjithsej 20 gjykatës shqiptar, numër ky që përbën 35.71% nga numri i përgjithshëm i gjykatësve të emëruar. 9 gjykatës më shumë ose 29 gjithsej është numri i gjykatësve Maqedonas të emëruar në vitin 2012, që paraqet më shumë se gjysmën e gjykatësve të emëruar. Nga bashkësitë e tjera etnike janë boshnjakët dhe turqit që kanë fituar nga dy gjykatës dhe serbët dhe vllahët nga një syresh. Megjithatë, përqindja e lartë të përfaqësimit në emërimet e vitit 2012 nuk është rast tek drejtuesit e gjykatave. Në këtë aspekt vërehet një diskrepancë thellë në numrin e krerëve të gjykatësve. Në baza etnike, vitin e kaluar janë emëruar 9 kryetarë gjykatë Maqedonas dhe vetëm 2 shqiptarë, ose shprehur me përqindje 81.82% Maqedonas dhe 18.18 shqiptarë.